skulptura është konsideruar si art i muskujve, duke ju referuar historisë së artit. Si studente femra, po ashtu dhe artiste, në këtë fushë numërohen me gishtet e dorës. Juli Miftari është studente e skulpturës në vitin e fundit. Kjo zgjedhje i ka fillesat që në fëmijëri. Sepse unë skulpturën e ndjeja që e vogël, duke bërë me baltë, forma të ndryshme, naive, dhe që aty lindi dëshira për të marrë me skulpturë. Por do thoja që ka më shumë rëndësi mendimi se sa forca fizike. Do të thonë, skulptore kemi, por janë shumë të rralla. Atelieri Monumental është ambienti më i dashur për të, ku ajo mund të formësoj personazhet dhe imazhet mes realizmit dhe abstraksionizmit. Po, ky është tempulli im. Mungesa një studioje vështirëson krimtarin, por nuk e mposht. Mirënjohje të veçantë ka edhe për pedagogët, pasi edhe për realizimin e skulpturës 2 metra të gjatë të diktatorit Hoxha, një pedagog i liroi dhe studion. Pedagogu gjithmonë më ka mbështetur se të lirosh studion është një gjë shumë e madhe për ne. Kam bërë një skulpturë 2 metra në rezin, ku jam frymzuar nga miti i Karusit, por këtë ide e kam shndruar më shumë në idenë universale, pra një pushtetar që bie. Aty kam vendosur maskën e vdekjes së Enver Hoxhës, për të thënë që çdo pushtetar bie, diktatura bie. Aktualisht, ajo po punon për një ekspozitë personale, të cilën mendon ta realizoj brenda 4 muajsh. 7 torse, duke i dekoruar me stilin e veshjeve të shfaqjeve që bëhen në pasarela, dua të ndërthur copën, stilin e veshjeve me skulpturën. Megjithëse ajo është e vetëdijshme për vështirësitë si artiste, synimi i saj është i qartë. Ëndra ime është të bëjmë skulptore e suksesshme. Edhe pse studente, që në vit të parë ajo ka marrë pjesë në ekspozita krahas artistëve të njohur, të cilët e kanë vlerësuar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.